Memelli, Skënderbeu ja ka dal? Shiko, kemi dhe ndeshje tonin, dhe sido që të jetë, pa diskutim, ne do të shkojmë kampionatit deri në fund për bërë më të mirë në mundshme që të eliminojmë playout-in. Por, vinim sot të kënë ndeshje jashtë zakonisht e rëndësishme, kundër një kundështari që për respekton kampionatin në maksimum, dhe një bravo të madhe për këtë, sepse skuadrat zakonisht kur dalin nga objektivat e tyre, fillojnë dhe lëshojnë. Kemi qenë pak të tensionuar në fillim, por i zgjidhëm gjërat shpejt. Dhe kur vjen rezultati dyfisht, skuadra krijon një besim absolut te vetja që gjërat do të shkojnë mirë deri në fund. Ajo që kam kërkuar nga skuadra në fillim është që nëse kemi bërë deri në këtë moment gjërat e mira, kjo e mirë sot mund të kthejë në një tragjedi që do të thotë çdo rezultat tjetër përveç fitores nuk na interesonte. Këtë fitore ke kërkuar në pjesën e dytë për ta mbrojtur dhe për shkak të mungesave të shumta dhe lëvizjeve që bëre. Pa diskutim janë tre lojtarë shumë të rëndësishëm që sot na mungonin, Eli Berisha dhe Mensaja për arsye dëmtimesh dhe Mara për kartona. Dhe kur kem mungesa kaq të rëndësishme, tre figura lëvizin në lojë dhe potenca për të shkuar përpara në sulm nuk është ajo e dur, por jam jashtëzakonisht i kënaqur edhe me lojtarët e tjerë që hodhën në fushë dhe një bravo të madhe lojtarëve sepse meritojnë komplimente. Në fakt kur të kam parë i vendosur me 5 në mbrojtje ndaj një Apolonie që më është larguar nga kampionati. Por nuk mund të ndryshojmë shumë sepse lojtarët mësohen me sistemin që ne aplikojmë. Në një moment tjetër, nëse gjërat do t'i kemi më mirë, mund të aplikojmë sisteme tjera, por duhet të kemi parasysh që sistemin e trajnerit e vendosim edhe në varësi të lojtarëve që kemi. Dhe në këtë moment nuk mund të luajmë dot me 4. Rreshtimi me 5 na jep një siguri në fazën mbrojtëse. Dhe duke qenë efektiv në lojën e sulm. A ishe interesuar si po shkojnë ndeshjet me fare. Kuksin dhe Vllaznin, pra Bylës dhe Kastriotin në krahun tjetër? Jo, fare, sepse çka doja është që lojtarët të fokusoheshin tek ndeshja me Apolonin, të merrnim këto 3 pikë, i cili do të na siguronte atë qetësinë për të shkuar te ndeshja tjetër me Kuksin që është ditën e premtë. Pas takimit e keni parë ndikjen, e nëse po si u ndjet? Po e kam parë, dhe ndeshjet e tjera që rezultatet e ndeshjeve të tjera. Edhe sikur ti bëje me dorë, nuk mund t'i bëje dorë kjo veç mirë. Pasi për ditën, çfarë ju thënë lojtarëve? Asgjë, kemi 4 ditë për shkuar të ndeshja me Kuksin, sepse duhet të luftojmë fort për të marrë edhe këtë 3 pikësh, dhe çka është më e rëndësishme, të eliminojmë playout. Nuk mendon për gjë tjetër përveç se 2 ndeshje të rradhës apo ndeshjen e Kuksit? Fare, shikojmë ndeshjen me Kuksin, sepse janë ndeshje për të luajtur, sikur se edhe 2 kundështarët tanë kanë për të luajtur 2 ndeshje. I mendojmë gjërat me pozitivitet, me atë që kemi përballë, sepse nuk mund të parashikojmë atë që do të ndodhë më vonë.